Shkues ndëruar, për shëndetje, po ta komisëri, shme edicionin e ri të magazines informative lajmet e fundit këtu në televizionin publik të Kosovës. Në kuadër të magazines, sonte do të flasim me Arjan Zeken, por në fillim djekim disa nga titujt kryesor të këtij edicioni. Premton se do t'u qëndroj pranë familjeve. Kuvendi miraton në rishikimin e bugjetit për vitin 2021, ndërkohë nis shitja letrave me vlerë për diasporën. Raporti Departamentit Amerikan të Shtetit për Kosovën, paqëndrueshmëria politike, korrupsioni si dhe informaliteti, sfida për investimet e jashtme. Kroacia ndërton urën që eviton Neumin, por kjo nuk do t'hinë përdërim tek verën e ardhshme. Mes lotë dhimbjesh në disa komunat e Kosovës janë kryer ceremonitë e varrimit të 8 personave që tragjikisht humben jetën të dilën në Kroaci. Shumë familje u adhan lamtumirën e fundit më të dashurve të tyre. 8 nga 10 viktimat e aksidentit tragjik u varrosën ankën Kosovës. Familjarë dhe miq të shumtë janë mbledhur në krush të madhe të Rauvecit për ta varrosur viktimen më të re në mosh, Anjeza Bellanicën, 18 vjeçare nga krusha e madhe. Dhimbja të familjarët është e madhe për Anjezën, megjithëse pranuan të flasin para kamerës dhe se nuk lejuan të xhirohet procesi i varrimit. Edhe Valentina Binakaj me vajzën e saj 18 vjeçare, Erlindën u varrosën në Devë të Gjakovës. Edhe kjo ceremoni tore është kryer në orën 19 në mesin e shumë familjarëve dhe qytetarëve. Në varrezat e fshatit Lipovec të Gjakovës, këtë mërkur ju dha lamtumira e fundit Leonora Gjotaj Kolmekshaj, e cila humbi jetë në aksidentin tragjik në Kroaci. E ndjera pas la dy fëmijë, më të cilët ishte edhe në autobus. Ndërko pas orës 16 ka përfunduar edhe ceremonia e varrimit, ku varros Ahmet Hoxha, një nga mërgjimtarët që vdiq në aksidentin e së dielës në Kroaci. Për t'ia dhënë lamtumirën e fundit 55-vjeçarit nga Prizreni, kishin dalë familjar të afërm e shumë qytetarë të tjerë. Ai u varros në varrezat e fshatit Randobrav të Prizrenit. E në Gërçin të Hasit, qindra qytetari dhanë lamtumirën e fundit Naser Sulmetaj, njërit prej ngasësve të autobusit të aksidentuar në Kroaci, me që rast humbën jetën 10 bashkëdhëtarë të cilët po vinin nga Gjermania për pushime në vendlindje. Edhe Sevdail Rustemi nga Pakashtica e Podujevës është varrosur pas ditën e sotme. Në emër të familjes Rustemi, Agja i Sevdailit ka falendëruar të gjithë të pranishmit në këtë ceremoni, si dhe institucionet lokale dhe qendrore që kanë qëndruar këto ditë afër tyre në momentet më të rënda. Familjar, miq dhe qytetar janë mbledhur edhe në malësi të vogël të Rauvecit për t'i dhënë lamtumirën e fundit kujtim kastratit, i cili la pas vetës dy fëmijë. Ceremonia e varrimit për Gjyle Malokun bëhet nesër në orën 12 në Jonek, ndërka që varrimi i Alinda Kikajt bëhet po ashtu nesër në orën 14 në Vitomiric. Mes debatës të shumta, Kuvendi ka miratuar me 69 vota rishikimin e bugjetit për vitin 2021. Para votimit të 35 amendamenteve të propozuara, shumica parlamentare dhanë arsyetimet se pse duhet të votohet rishikimi. E nisën seancën me një minut heshtje në nderim të 10 viktimave të aksidentit në Slavonski Brod. Pasaj, mes debatesh të shumta, legislativi ka miratuar me 69 vota pro rishikimin e bugjetit për vitin 2021. Para votimit të 35 amendamenteve të propozuara nga shumica parlamentare arsyetuan se pse duhet të votohet rishikimi. Kemi rreth 34 milion euro më shumë për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Shërbimin Spitalor. Në dy kemi diku rreth 60 milion euro më shumë për transfere, sidomos për grupe shoqërore që janë në nevojë. Në tre kemi rreth 22 milion euro më shumë për Ministrinë e Tregtisë, Industrisë dhe ndërmarrësisë. Në 4 kemi 12 milion euro më shumë për Ministrinë e Bujqësisë, në 5 11 milion euro më shumë për nivelin lokal dhe komunat. Ndryshe nga shumica, mendojnë ligjvënësit opozitar. Ka një diskrepancë totale mes programit qeverisë dhe të bugjetit. Premtimet cilat janë të
shkruara dhe të prezentuara në programin e qeverisë, i cili është diskutuar në këtë kuvend, nuk janë të reflektuara në buxhet. Ky rishikim i buxhetit fare nuk reflekton programin e juaj qeverisës. Nuk janë parapo as fondi sovran, as banka zhvillimore, nuk është parapo buxhet shtesë tek Ministria e Arsimit për 160 qerdhe dhe kopshte të cilat i keni në program. Këtë rishikim të buxhetit e keni krijuar me qëllim që të përfitoni politikisht. Pra, nuk keni marrë për bazë nevojat e qytetarëve tanë. Veç debatit për rishikimin e buxhetit, debat më të ashpër pati mes deputetit të PDK-s Bekim Haxhiu e ministrit të financave Ekuran Murati. A ka ndodhur një muaj më parë një vjedhje e ngjashme në thesorin e shtetit prej 200 mijë euro? A jam pagu i nëru minister një kompani që jam në këtu e kam 200 mijë euro edhe pse është muajt më sheft? Një rast i pagesës së dyfisht për shkak të sistemit ka ndodhë nga një organizatë buxhetore që ka qenë e paligjshme. S'ka ndodhë në Ministritë Financave, ka ndodhë nga një organizatë buxhetore tjetër, jo s'ka ndodhë për mes tesarit, ka ndodhë nga një organizatë buxhetore tjetër. Ne, si Ministri e Financave, i kemi marrë gjitha masat, gjitha mjetet janë këthy, deri në centin e fundit, rasti është në prokurori. Minister, jo sapo konfirmuat që e keni mojtë mshehur një vjedhje nga thesore i shtetit cilin ju eroni se ju kam pagu një kompani e mënyrë të kundërleqshme 200 mijë euro. Interpretimi gjykatës kushtetuese e ka mundësu që deputetët mujnë edhe me shpifën këtë foltore pa pas pasoja juridike. Që që e keni lirin, mirë po si që thash, për këtë qështje kam bajt konferencë për media. Nga të gjitha amendamentet e propozuara nga partitë opozitare, votat e nevojshme për miratimi morën vetëm dy sosht Blerta Deliu të PDK-s. Partia Demokratike e Kosovës e ka kritikuar partinë e pushtet pas votimit të rishikimit të buxhetit. Në një konferencë për media, Blerta Deliu Kodra tha se rishikimi buxhetit nuk i adreson as pikat që vetë qeveria ka paraparë në programin e saj. PDK ka kritikuar partinë në pushtet për rishikimin e buxhetit i cili u miratua në seancën plenare të kuvendit. Deputetja Blerta Deliu në një konferencë për media tha se rishikimi i buxhetit nuk i adreson as pikat që vetë qeveria i ka paraparë në programin e saj. Në rishikimin e buxhetit në ato komuna ku nuk qeveris lëvizja vetëvendosja apo partia në pushtet, vrehet një diskriminim i qartë dhe një tendencë që ky buxhet dhe ky rishikim i buxhetit orientohet dhe të jetë pikë së pari qëndrim që të destinohet për fushatën e zgjedhjeve lokale. Deliu tha se me rishikimin e buxhetit partia në pushtet nuk ka ofruar bashkëpunim me opozitën. Ne kemi parë një tendencë të qartë për keqpërdorimin e parasë publike. E dini gjithë rastin e etiketës ngjitse prej 5 eurove vendim cilin e tërhoqi qeveria, apo kontratat e panumërta një burimori që i kemi bërë qarta gjatë gjithë kohës në qëndrimet tona. Deputetët e Kuvendit të Kosovës me 69 vota për kanë miratuar projekt ligjin mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Kosovës për vitin 2021. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve ka filluar shitjen e letrave me vlerë për diasporën ku do të emeton bono me maturitet 3 dhe 5 vjeçare shumën prej 20 milion eurosh me mundësi rritjeje deri në 30 milion euro. Ky hap i qeverisë së Kosovës është mirë pritur nga rrjetet e bizneseve të bashkëdhëtarëve tanë. Qeveria e Kosovës ka filluar të ofrojë bono të thesarët për diasporën që janë letra me vlerë të garantuara nga shteti përmes ligjit mbi borxhin publik, i cili jep përparësi kthimit të borxhit ndaj të gjitha shpenzimeve tjera të qeverisë. Shuma minimale për blerje të bonove është 10.000 euro, kurse shuma maksimale për një person në një bankë është 500.000 euro, në mënyrë që sa më shumë personat të investojnë në vendin tonë. Yll Blakaj, kryetari i rrjetit të bizneseve të diasporës shqiptare në Austri, thotë se emetimi bonove të thesarit do të jetë një mundësi më shumë që diaspora të zhvillojë Kosovën. Të bisedohet me shoqatat e ndryshme, me rrjetin e bizneseve, edhe me aktorët kryesor që kanë influencë në diasporë, të sqarohen format e mundësive të investimeve, në këtë rast bonat, edhe pse është një shumë simbolike me 20 milion. Me gjithatë mendoj që është
pak është një hap shumë i rëndësishëm edhe shumë i sigurt. Domethënë është pak më ndryshe, është pak më ndryshe se nëse investon njëri në aksione, sa aty mundet me hyk çmimi edhe me zhdryp çmimi. Kjo është një sens që e ke sigurti 2 vjet, 3 vjet, 4, 5 vitet e ardhshme e bën një kontratë me shtetin e Kosovës, domethënë e ke një përqindje të sigurt. Kryesuesi i Komitetit të Financave në Odën Ekonomike Amerikane Milazim Abazi thotë se këto bono të thesarit janë të mirë se ardhura, pasi janë investimet të sigurta. Diaspora kosovare do më ka një mundësi tash më shumë për të investuar. Dhe tash ka investuar kryesisht në palëshmëri, në blerje të lokaleve, ishte në blerje të banesave për nevojat e tyre, dhe nga pak kanë investuar edhe në bizneset familjare. Mirë po pjesa më e madhe është orientuar në konsum dhe tash e parave të diasporës. Shuma totale para parë për këto bono është 20 milion euro, me mundësi rritje deri në 50% nëse do të ketë kërkesa. Periudha shitjes së bonove do të jetë 21 korriku deri më 18 gosht, kurse data e emetimit është 20 gosht 2021. Para ta që blejnë bonot të thesarit me kohë zgjatje 3 vjeçarin, interesin që do ta marrin do të jetë 1.2%, kurse për paratë investuara për 5 vjet, interesi do të jetë 2.2%. Në mbledhjen e sotme, qeveria ndau 5 milion euro për Ministrinë e Bujqësisë në kuadër të pakos së rimëkëmbjes, vendim të cilin Ministri i Financave dhe Transfereve Hekuran Murati e quajti shumë të rëndësishëm. Me mirënjohje për ndihmën që Kroacia i ka ofruar bashkëqytetarëve të aksidentit të së dielës, ka nisur mbledhja e sotme e qeverisë së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti tha se qeveria do të qëndrojë pranë familjeve të bashkëqytetarëve që vdiqën në Kroaci. Edhe një herë u shprehim mirënjohje të gjitha institucioneve shtetërore të Kroacisë e në veçanti kryeministrit Plenković për ndihmën e pakursyer në këtë situatë rënd. Qeveria Republikës Kosovës do t'ju qëndroj pranë bashkëqytetarëve me të gjitha mundësit që t'u lehtësojnë atyre dhimbjet nga pasojat e aksidentit. Në mbledhjen e sotme, qeveria ndau 5 milion euro për Ministrinë e Bujqësisë në kuadër të pakos së rimëkëmbjes, vendim të cilin Ministri i Financave dhe Transfereve Hekuran Murati e quajti shumë të rëndësishëm. Mund të veçoj pra vendimin për ndarjen e 5 milion eurove shtesë në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike për Ministrinë e Bujqësisë, po ashtu miratimin e projekt ligjit për amandamentimin e marrëveshjes ekzistuese që mundson investime shtesë në sistemin e pra ujit të pishëm dhe kanalizimev në Kosovë. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, ka dhënë detaje për marrëveshjen e nënshkruar mes MAPL dhe Komunës së Deçanit pas situatës me helmimet. MAPL ka nënshkruar marrëveshjen e mirëkuptimit me kryetarin e Komunës së Deçanit për financimin e projektit rehabilitimi i rjetit të ujësjellësit. Në vlerë për 150.000 euro. Kjo shumë e mjeteve gjithashtu do të alokohet nga programi komunal për zhvillim të infrastrukturës socioekonomike dhe bashkëpunim ndërkomunal. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar vendimin për ndarjen e 430.000 eurove për pagesën e specializantëve për muajin korrik. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin për klimën e investimeve në Kosovë, por sipas këtij raporti, pavarësisht potencialit, sfidë për tërheqjen e investimeve të huaja mbeten paqëndrueshmëria politike, korrupsioni si dhe informaliteti. Në 13 pika të detajuara, Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin për klimën e investimeve në Kosovë. Sipas këtij raporti, paqëndrueshmëria politike, korrupsioni dhe informaliteti mbeten sfidë për investimet e huaja, pavarësisht asaj se Kosova ka potencial. Kosova ka potencial për të tërhequr investimet të huaja direkte, por ky potencial është i kufizuar nga dështimi për të adresuar disa çështje serioze strukturore, përfshir integrimin e kufizuar ekonomik rajonal e botror, paqëndrueshmëria politike dhe ndërhyrja në ekonomi, korrupsioni, furnizimi jo i qëndrueshëm i energjisë, informaliteti, vështirësia në krijimin e të drejtave pronësore dhe sundimi i paqartë i ligjit, duke përfshir një mungesë të dukshme të zbatimit të kontratave, thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Raporti thotë se Kosova si një nga shtetet më të varfra në Evropë u godit rënë nga pandemia. Megjithatë, aty thuhet se pavarësisht asaj që rënja ekonomike u parashikua të jetë 7.2%, fal masave të shpejta të qeverisë së Kosovës, veçanërisht vendimit për të lejuar qytetarët e Kosovës të tërheqin 10% të kursimeve të tyre të fondit pensional edhe ndihmën nga donatorët ndërkombëtar, që nga shkurti 2021, vlerësimi i fundit i rishikuan nga Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikon një rritje prej vetëm 6%.
Raporti po ashtu thot se interesat ekonomike të elitave të Kosovës po prirën të rezultojnë me korrupsion. Në vitet e fundit, interesat politike dhe ekonomike të elitave të Kosovës po konvergojnë gjithnjë e më shumë, të cilat prirën të rezultojnë në korrupsion. Sidoqoftë, qeveria ri, e cila mori detyrën më 22 mars, prezantoi një platformë të fortë antikorrupsione dhe ka një mandat të madh elektoral për të bërë ndryshime pozitive, vija ndër të tjera është raporti. Për sa i përket rritjes ekonomike, Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se ekonomia e Kosovës pritet të rritet ndërmjet 3.5% dhe 4.5%. Grupi për studime juridike dhe politike nuk po e përkran nismën e krimit të gjykatës komerciale. Në një analistë publikuar të titulluar Më shumë dëm se sa dobi, kanë listuar probleme që do të shfaqen me krijimin e kësaj gjykate. Qeveria Kurti dy javë më parë ka votuar pro themelimit të gjykatës komerciale në shqyrtim të parë. Në një tryezë diskutimi të organizuar nga Grupi për studime juridike dhe politike, është diskutuar rreth nevojave të themelimit të kësaj gjykate. Rejze Hoxha nga kjo organizat thot se ky projekt legj nuk do të ndikoj pozitivisht. Krijimi i kësaj gjykate në këtë model do të ndikonte në shkeljen e të drejtës për një gjykim të drejtë. Ky projekt legj ndjek modelin një ortodoks të përdorur në dhomën e posaçme të gjykatës supreme për çështje që lidhen me agjencinë e privatizimit, shpesh të kritikuara si të pasuksesshme. Si pas deputetit Driton Selmanaj, LDK nuk e kishte përkrahur një projekt legjë të tillë. Në qeverinë tonë, e kemi pas në programin tonë qeverisës themelimin e kësaj gjykate, po do të thënë edhe këtë që ma të përka qenë kërkese trashëgume, ku kemi shku ne aty në qeveri. Visar Morina, profesor në fakultetin juridik, tha se ka munguar dhe mungon analiza e duhur për krijimin e kësaj gjykate. Një prej probleme me cilat të shoqëruar procesi legislativ është pikërisht ky, do të mungesa e një analize të duhur në fillim, një studim me të vërtetë shumë dinitaz adekuat i vizibilitetit. Përderisa Urim Vokshi nga Oda e Avokatëve, tha se ka avokat të specializuar për këtë çështje. Kënaqëshmëria e qytetarëve me punën e presidentes, kryeministrit, qeverisë dhe kuvendit ka shënuar rritje të madhe krahasuar me një anketë të dhjetorit vitit 2020, kur këto institucione kishin përbërje tjetër. Këto janë të gjeturat e edicionit të 20 të përmbledhjes Pulsi Publik, i prezentuar sot nga programi Kombeve të Bashkuara për Zhvillim në Kosovë. Kënaqëshmëria regjistruar me performancën e qeverisë është 59.1%, gjë që përbën një rritje prej 37.8% të shumë në krahasim me anketën e dhjetorit vitit 2020, kur kjo vlerë ishte 21.3%. Niveli regjistruar i kënaqëshmërisë me punën e kryeministrit është 59.5%, krahasuar me 23% në dhjetorit vitit 2020, ndërsa kënaqëshmëria me punën e kryetarit të kuvendit të Kosovës është rritur nga 46.7% në dhjetor 2020, në 59.2% në maj të vitit 2021. Niveli më i lartë i kënaqëshmërisë prej 63.7% është regjistruar me punën e presidentes së Kosovës, krahasuar me 33.9% të regjistruar në dhjetor të vitit të kaluar. Vazhdojmë tutje në ankth, janë edhe familjet e 1.632 personave që figurojnë të pagjetur që më shumë se 2 dekada. Familjet e tyre kanë kërkuar trysnime të mëdha ndaj Serbisë për zbardhjen e fatit të dashurve të tyre. Ndërsa kryesuesi i ri i Komisionit Qeveritar për të Pagjeturit, Andin Hoti, tha se do të bëjë të pamundurën që Serbia t'i hapë arkivat shtetërore dhe të zbardhet fati personave të pagjetur. Çështja të pagjeturve vazhdon të jetë plagë e hapur e familjeve kosovare tash 22 vjet. Që nga përfundimi luftës ende figurojnë të pagjetur 1.632 persona. Për këta persona, Serbia asnjëherë nuk ka qenë e gatshme të tregoj për lokacionet e mundshme se ku mund të gjenden. Për këtë Kosova do të bëjë trysni të faktorin ndërkombëtar që Serbia t'i hapë arkivat shtetërore, përmes të cilve do të tregojnë lokacionet e mundshme të personave të pagjetur. Kështu ka thënë kryesuesi i ri i Komisionit Qeveritar për Personat të Pagjetur dhe drejtuesi i Delegacionit të Kosovës për bisedime për çështjet e personave të pagjetur Andin Hoti. Ajo që unë konsideroj prioritet në këtë rast sekretari i Delegacionit është trysnia, presioni dhe kërkesa që neve do t'i bëjmë Serbisë për hapjen e arkivave shtetërore të Serbisë dhe konsideroj që
përmes këtyre arkivave mund të sporet e vërteta e këtyre personave që konsiderohen të zhdukur që është 1632 shumë lehtë. Hoti thotë se Serbia në dialog me Kosovën në Bruxelles, çështjen e të baxhetërve po e përdor si kartë politike dhe jo si çështje humane. Serbia vazhdon të konsideroj çështjen e personave të zhdukur politike. Unë shpresoj që edhe Serbia janë bërë 22 vite tashmë, edhe Serbia ta kuptoj që kjo çështje më nuk ka të bëjë me politike, çështja është humane. Se presioni qeverisë së Kosovës mbi Serbinë për hapjen e arkivave duhet të ndodhë, e thotë edhe Bekim Blakaj nga Fundi për të Drejtën Humanitare. Ai thotë se BE duhet ta akuzojë Serbinë në mënyrë që të tregojë lokacionet e reja me varrezat masive. Ti kushtoj më shumë në mënyrë që të zbardhet fati i personave të zhdukur, po pse jo edhe në tema tjera që kanë mbajnë me vendjen e drejtësisë në vend për krimet e kryera gjatë luftës. Zbardhja fatit të personave. Andin Hoti, djali veprimtarit Ukshin Hoti, që tash 22 vjet figuron i humbur ditë më parë, është emëruar në këtë pozitë. Ai thotë se do të bëjë të pamundurën për zbardhjen e fatit të personave të baxhetur dhe se është i gatshëm të përballet me palën serbe. Shkues ndëruar, do të flasim tani me drejtorin ekzekutiv të Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë për rishikimin e buxhetit, letrat me vlerë si dhe për projeksionet për rritje ekonomike. Arjan, përshëndetje dhe faleminderit shumë për kohën tuaj. Përshëndetje, Valon, për ju në studio. Fillimisht, si e shihni buxhetin e rishikuar nga qeveria, çfarë fakt kanë ndryshuar në esencë nga i miratuar vitin e kaluar? Po, atëherë, ajo çfarë shihet mbrenda buxhetit të rishikuar të aprovuar sot nga ana e Kuvendit të Republikës Kosovës është i adresim sipas prioriteteve tashmë të qeverisë së re, mes tjerash edhe për atë që qeveria po i referohet si programi i ringjalljes ekonomike. Ka qenë ndoshta fare e pritshme që pas qeverisë së re, cilët e kemi në detyrë nga muaji mars e tutje, qeveria natyrisht krahas prioriteteve që ishe si të nevojshme për të shtyrë për para në aspektin e ringjalljes ekonomike, të njëjtën ta si të ta mbështes edhe me linjat buxhetore cilat ata i shohin si të përshtatshme. Prandaj ky është ai dallimi me krahasuar kryesisht pra krahasuar me projektligjin e buxhetit të aprovuar në fund të vitit kaluar. Shihet se ka buxhet shtesë për shëndetësinë, a jeni të njoftuar me detajet? Natyrisht, buxheti i shtesë për shëndetësi është i nevojshëm edhe për sigurimin mes tjerash të vaksinave edhe mbarvajtjen e procesit të vaksinimit të popullsisë. Kështu që besoj që kjo është ajo që në çka reflekton edhe te linjat buxhetore të cilat janë paraparë për kujdesin shëndetësor, respektivisht për shëndetësinë në përgjithësi. Buxheti i këtij viti i tashmë i rishikuar është në parashesh shpenzime në vlerë për 2.5 miliard eurosh derisa të hyrat e parapara të mblidhen nga ana e institucioneve tatim mbledhëse të vendit janë diku 2 miliard 29 milion euro, që për tëtë është një deficit aty prej pak më pak se 500 milion euro, që cilat parashien që të sigurohen nga huamarja nga institucionet, kryesisht nga institucionet financiare ndërkombëtare, apo edhe me që e përmendët fare në hyrje, edhe se po flasim për një shumë relativisht të vogël kundrejt këti deficiti edhe nga shitja letrave me vlerë tashmë të paraparë edhe me vendim të qeverisë për diasporën e Kosovës. Arjana, ka projektet mjaftueshme kapitale në këtë rishikim të buxhetit? E dim që ka qenë një periudhë e vështirë, sidomos vitit kaluar edhe deri këta muaj të fundit që ka qenë ballavaçimi me pandeminë. Pyetja absolutisht e drejtë nga ana juaj, Valon, a ka projekte të mjaftueshme kapitale, duke e ditur që investimet kapitale nga ana institucioneve të vendit megjithatë përbëjnë një element të rëndësishëm në këtë strukturën e rritjes ekonomike të vendit. Deri më tani qeveria është treguar gojja konservative në këtë aspekt, edhe për shkak të kurjes së mbledhjes të hyrave në përgjithësi, por megjithatë duket që do të ketë disa projekte infrastrukturore të nisura më herët, cilat megjithatë do të kenë në financim të siguruar, po ashtu parashihet që të ketë edhe projekte të reja infrastrukturore
të rëndësishme për infrastrukturën e vendit cilat parashihet të realizohen nga qeveria e re, edhe pse detajet këtu kanë qenë gjëja të mjekuta dhe të paqarta, por megjithatë qeveria është zotuar që do të vazhdoj projektet infrastrukturore, duke e ditur thashë edhe një herë rëndësinë që ato kanë në strukturën e zhvillimit ekonomik të vendit, e po ashtu edhe në fuqizimin e mëtejm të sektorit privat, me qenë se në fundit asnjë program i ringjalljes ekonomike nuk mund të jetësohet si i tillë nëse këtu nuk parashihet një rol më i theksuar i vetë ndërmarrjeve të sektorit privat, i cili edhe ka potencialin për krijimin e vendeve të qëndrueshme të punës. Edhe një çështje, a shihni alokim adekuat buxhetit për nevojat esenciale të jetës së kosovarëve? Po, nëse ka diçka mbrenda këtij projekt buxheti edhe mbrenda programeve të qeverisë në përgjithësi të kësaj qeverie aktuale, atëherë jam pikërisht mbështetja për kategoritë sociale edhe diçka që në anën tjetër natyrisht nuk është që ngjall shumë entuziazmi as të odës ekonomike amerikane, as të asociacioneve të tjera ose të ekspertëve të ekonomisë, me qenë se flasim kryesisht për efekte afatshkurta në ekonominë e vendit edhe jo për efekte afatgjata. Nëse më lejoni, bëj një digresion shumë të shkurtër me atë që është edhe raporti i klimës e investimeve në Kosovë i për vitin 2021 i publikuar sot nga ana e Departamentit Amerikan të Shtetit, ku thuhet fare thjesht që në fjalitë e para të këtij raporti që Kosova dhe të gjitha qeveritë e saj, dhe vetëm këto tri qeveri që kemi pasur prej shpërthimit të pandemisë e tutje kanë dështuar që në kuadër të masave të rimëkëmbjes të ndryshojnë strukturën ekonomike ose strukturën për tërheqje të investimeve. Arsyeja pse e përmenda këtë është natyrisht shfrytëzimi i kësaj situate edhe për ndryshimin e strukturës e ekonomisë së vendit edhe rritjen e tërheqjes e investimeve të huaja do të kishin pasur efekt krejt tjetër në këtë ringjallje ekonomike. Nuk do të varëshim nga shpenzimet buxhetore, nuk do të varëshim nga të hyrat dhe ashtu të tkurura të buxhetit të vendit, por do të flisnim për një zhvillim të qëndrueshëm, do të flisnim për krijim të vendeve afatgjata të punës, e këtu duket që asnjëra qeveri nuk ka bërë adresimin e duhur, e mes tjera ashtu natyrisht kërkohet edhe integrimi rajonal e global i ekonomisë së vendit. Mbase folet pra për çështjen e zhvillimit ekonomik, ka bazë qëndrueshme në fakt që të pritet rritje e madhe ekonomike. Tash sërish qeveria ka para parë diku që rritja ekonomike të jetë pak më pak se 8% gjatë vitit 2021, ka qenë pyetje sërish e arsyeshme shumë kolegëve tuaj Valen Përfshirë dhe ata të radio televizionit të Kosovës, nëse kjo është reale dhe nëse mund të arrihet, edhe unë personalisht edhe Uda Ekonomike Amerikane besojmë që natyrisht është reale, por nuk është si them, nuk do duhet pritej si rezultat i një i zbatimit të një mase ose një fakturi të vetëm, por duhet të, nëse synojmë të arrijmë një normë të tillë të rritjes ekonomike, atë natyrisht duhet të shohim një bashkëveprim të disa faktorëve, pra vazhdimin e investimeve kapitale, një qartësim më të madhe në këtë aspekt, një shpenzim më të madhe të mjeteve buxhetore, rritje të investimeve të diasporës, zëvendësimin e remitencave, gjithnjëherë në rritje të diasporës me investime të në sektor real të ekonomisë së vendit, të cilët kanë potencial sërish për krijim të vendeve afatgjata të punës, por po ashtu edhe rritjen e investimeve të huaja direkte edhe nxitjen e investimeve të mbrendshme në të njëjtën kohë. Pra, një kombinim i këtyre, i gjithë këtyre faktorëve të cilët i përmenda, mund të çojë në një normë të tillë të rritjes ekonomike. Veçse nëse e përmenda tashmë raportin e klimës e investimeve të Departamentit Amerikan të Shtetit, aty megjithatë parashihet një rritje pak më modeste krahasuar, përmëstën më përgjysmuar, krahasuar me normën e parashikuar të rritjes ekonomike të qeverisë së vendit. Thuhet që brenda këtij viti mund të kemi një rritje prej 3.5 deri në 4.5 të bruto produktit vendor, gjithë që besoj që me gjithat është
jo vetëm më real, edhe më, si them, më pragmatik, po të njëjtën ku ndjek edhe atë normë të rritjes ekonomike që vendi ka pasur edhe para pandemisë. Pra, ndoshta është aksu realet besohet që në këta muaj ose në këtë periudhë derisa efektet e pandemisë COVID-19 vazhdojnë edhe më tej, edhe nuk e dim se kur mund të nisim procesin e ringjalljes së plot ekonomike, të parashojmë që të kemi një rritje prej 8% në cilën gjithmonë kemi synuar në periudhën para pandemisë, por megjithatë ja vlen që të presim dhe të shohim se çfarë do të mund të bëjë qeveria në qeveria e re në këtë aspekt edhe me qenë se është në interes të gjithve dhe qytetarve dhe të vetë bizneseve të Kosovës, atëherë këtë njëtën do të mund të komentonim dështimin ose ju ose suksesin në këtë aspekt të komentonim pasi që të kryim në vitin 2022. Arjan, pse ka kaq shumë pritje edhe nga anë e bizneseve dhe nga anë e qytetarve, mendoj dhe mekanizmat që merren me zhvillimin ekonomik, por rritjet madhe ekonomike, në fakt, a është kjo ndërlidhur edhe me daljen ose lirimin e masave nga pandemia? Absolutisht po, Valen, dhe jo vetëm me këtë, po duket që ka një dinamizëm më të madhë në të gjitha aktivitetet ekonomike, ka një shpenzim shumë më të madhë, edhe kjo vret, edhe të qarkullimi i shtuar atë ndërmarjeve të shitjes me pakis, edhe të pikat e tjera, po të pashtu duket që ka pasur një, si them, një fluks më të madhë dhe të investimeve të huaja direkte në fund të vitit 2020 krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019, ani pse këtu në këtë aspekt shumica investimeve të huaja direkte ndodhen në sektorin e patundshmërisë, edhe që është po ashtu njëri prej shqetësimeve i cili na bartet prej vitit në vetë, po me gjithatë është inkurajuese që ka pasur 10 miliona euro investime të huaja direkte në fund të vitit 2020, më shumë krahasuar me vitin para prak, pra me vitin 2019. Ajo që farë po vret, po ashtu, me qenë është elementi rëndësishëm në strukturën e rritjes ekonomike të vendit, konsumi i cili në masë të madhe nxitet edhe nga remitencat nga diaspora, është këto remitenca edhe gjatë vitit kaluar, edhe në këta muaj të partë, vitit 2021, duke që janë në vëllim më të lartë, edhe kjo është i faktori rëndësishëm, edhe të njëtën ku dëshmi i rolit dhe kontributit që diaspora e Kosovës ka në zhvillimin ekonomik të vendit, edhe krejtë në fund, me qenë se po flasë për diasporën, është edhe ardhja masive e tyre, kemi pasur numër rekord të fluturimeve gjatë muajit korrik krahasuar me të gjitha periudat e tjera, tregon, do më thonë, veç një farë mënyrë, veç i mbështetë dhe edhe këto pritshmëri që bizneset kanë, po ndoshta edhe parashikimin që vetë qeveria ka për një normë shumë të kënaqshme të rritjes ekonomike për gjatë vitit 2021, sërish falë kontributit të diasporës, ani pse tash për të qenë më si them, më direkt, ne do të duhej, vendit do të duhej që të pasuron të ofertën e saj për investime nga diaspora në vend se të bazohet qoftë në këtë kontributin që ata e bëjnë përmes kësaj që ndoshta në termë ekonomik mund të referohet si turizëm ose përmes ardhjeve nga diaspora ose në anën tjetër përmes remitencave që ata i dërgojnë në vend gjatë tërë vitit. Kemi parë vazhdimisht Arjan, fakt kemi thënë disa herë që diaspora pra është një shtyllë e fuqishme dhe një infuzion për vendin, por shumica mjeteve shkojnë disi për konsum brendshëm. A do duhet në fakt këtë edhe nga institucionet shtetërore ndonjë strategji për të orientuar më tepër nga çështjet e zhvillimit ekonomik mjetet të cilat i sjellin pra diaspora në vendin tonë? Absolutisht, po, kjo thuhet edhe në raportin e klimës e investimeve për vitin 2021 në Kosovë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Kosova ka potenciale për tërheqjen e investimeve të huaja. Në këtë aspekt, natyrisht, investimet nga diaspora përfshihen brenda kategorisë e investimeve të huaja direkte, ani pse ne dëshirojmë që për qëllime të tjera ti theksojmë edhe ti theksojmë si të ndara edhe me një rëndësi gojëzat të madhe investimet nga diaspora. Vendi nuk ka jo vetëm një strategji, po nuk ka ndoshta nuk ka bërë përpjekje për adresimin e atyre pengesave strukturore, cilat janë trashëguar
për gjatë viteve të fundit për rritjen e investimeve të huaja direkte. Deri zvonit, dhe më thonë, deri në mars, prej kur e kemi këtë qeveri, natyrisht nga ka karakterizuar një periudhë jo stabilitetit politik e ndryshimeve të shpeshta qeverisës, vetëm prej korikut vitit 2019, deri në mars të vitit, kemi pasur 3 qeveri të reja, që është absolutisht goditse edhe për pjeket, për tërheqjet e investimeve të huaja direkte, natyrisht në këtë aspekt edhe për tërheqjen e investimeve të diasporës. Po ashtu duhet bëhet shumë më tepër në aspektin e zbatueshmërisë së ligjeve, fuqizimin e sundimit të ligjit përgjithësi, luftimin e korrupsionit, luftimin e ekonomisë jo formale, nëse vetë institucionet ati mbledhë se pohojnë që norma ekonomisë jo formale sillet diku në 30-35%, atë natyrisht që ky është një lajm dekurajues për investitorët potencial përfshir edhe ata të diasporës. Lajmi mirë është që diaspora megjithatë po vjen të jetë organizuar edhe përmes rrjeteve bizneseve shqiptare të diasporës, po ashtu edhe në forma të tjera, ndoshta se shkojnë për te këti rjeti, para pak javësh në Prishtinë është mbajtur konventa e radhës e bizneseve shqiptare të diasporës, janë konfirmuar interesimet të tyre edhe zotimet për të investuar në vend. Unë besoj që ky është shembull i cili duhet të inkurajohet, të fuqizohet më tej, të mbështetet nga institucionet e vendit, edhe me iniciativa ligjore, valjon. Nëse më lejon ta përmend faktin që tashmë ne nuk kemi asnjë ligj të vlefshëm për investimet strategjike, me qenë se ai ekzistuesi ka skaduar në një farë mënyrë me 31 dhjetor të vitit të kaluar, edhe nuk lejon dorëzimin e aplikacioneve të reja për statusin e investitorit strategjik. Qeveria e re duhet që me urgjencë të shohë mundësitë e vazhdimit të dispozitave të këtij ligji, duke inkorporuar edhe ndryshimet që ata i shohin të nevojshme, duke ditur që ka pasur ankesa për sa i përket përmbajtjes së ligjit të vjetër. Edhe ky është momenti, edhe qeveria ka të gjithë fuqinë e duhur legislative për të shtyrë përpara një nismë të tillë ligjore. Vështirësi që ligjit po kalojnë megjithatë me procedurë shpeshherë të përshpejtuar, që do të thotë që edhe në aspektin e ligjeve që mundësojnë zhvillime në përshpejtuar ekonomik, qeveria duhet jetë shumë dinamike. Arjan, është folë shumë kove të fundin, fakt javë të fundit që në sezonën e vjeshtes ekziston mundësia e një valje tjetër të pandemis, pra si rrezik i variantit Delta, çka nëse ndodh kjo dhe nëse vendi detyrohet të hyjë sërish në një izolim të ri? Shpresojmë që nuk do të ndodhë, megjithatë shpresojmë që procesi i vaksinimit do të marrë një dinamizëm tjetër, shpresojmë që do të kemi një numër, një përqindje më të konsiderueshme të popullsisë së vendit, e cila do të pranojë të vaksinohet. Edhe në këtë rast edhe të shmangë edhe mundësitë e infektimit me variantin Delta apo edhe me variantet e tjera cilat të qarkullojnë në përvende të ndryshme të botës, jo vetëm vjeshtë që mund tjetë si parashikim si që përmendet ju, për momentin ne kemi një 2-3 ditë të fundit kemi pasur një shtim të numrit të ri ose numrit të infektimeve të reja që është shqetësuese, atyrisht rritja e popullsisë së vendit përgjatë kësaj periudhe të verës dhe për shkak të ardhjes së diasporës, atyrisht që kontribon në këtë rritje të infektimeve të reja, por si që thash shpresoj që rritja e përqindjes së popullsisë së vaksinuar me gjithatë do të parandaloj më të keqen edhe në aspektin e kujdesit shëndetësor, por natyrisht edhe në aspektin ekonomik, me qenë se një mbyllje e re në vjesht do të ishte goditse për ndërmarrjet e sektorit privat për të punësuarit. Natyrisht nëse bëjmë një krahasim me atë çfarë ka ndodhur në javët e para, edhe në muajt e parë pas shpërthimit të pandemisë COVID-19, do të rriste presionin mbi buxhetin e vendit edhe mbi institucionet qeverisës në anën tjetër, edhe ajo që është më e keqja do të rënonte edhe gjitha këto parashikime cilat i kemi për sa i përket rritjes ekonomike edhe përmbylljes më të shpejtë të procesit të rikuperimit ekonomik nga të gjitha pasojat e pandemisë COVID-19.
Edhe një çështje, Arjan, si e shihni vendimin për remetimin e letrave me vlerë, sa mund të ndikojë kjo në ekonominë e vendit? Natyrisht qeveria për gjatë kësaj periudhe, ose më mirë them shteti i Kosovës, për mos si them relativizuar vetëm rolin e qeveria ka në këtë aspekt, ka nevojë për të hyrë shtesë për gjatë kësaj periudhe të rimakëmbjes ekonomike. Edhe në anën tjetër, emitimi letrave me vlerë për diasporën e Kosovës është njëra prej atyre aspekteve që ndikon në riorientimin e kontributit të tyre, ose më mirë them këtë aspekt investimeve të tyre, me qenë se gjithë një përshprejmë edhe rezervat tona përsa i përket rolit që vetëm dërgesat si tila ose remitencat si të tila mund të kenë në zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik. Investimin e letra me vlerë në anën tjetër, natyrisht ndikon në këtë aspekt. Edhe ofron një kthim më të madh të investimit për vetë pjesëtarët e diasporës, pra është një mundësi shumë më mire e investimit të mjeteve të tyre të financiare, kundrejt atij kontributit që ata natyrisht japin për familjet e tyre rrjedhimisht edhe për tërë ekonominë e vendit, vetëm përmes remitencave, cilat në anën tjetër ndikojnë në konsum, edhe duke e ditur varësinë e madhe që kemi nga importi, atë natyrisht flasim edhe për dalje sërish të këtyre mjeteve nga vendi, apo si që i referuan ekspertët shumë herë dhe si ekspert i paras të gatshme, pra pa mundësi që të njëjta të reinvestuan në Kosovës e vendin tonë. Arjan, faleminderit shumë për gjitha këto informacione dhe gjithë këto analizë që e dhatë në lidhje me seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës, përgatitjes me miratimin e rishikimit të buxhetit dhe analizat tjera pra që kanë të bëjnë apo me rekomandimet për zhvillimin ekonomik të vendit. Faleminderit shumë për mundësinë. Në rubrikën Diku në Kosovë, sjellim pamje nga një shpellë e cila mund të mos jetë shumë e njohur, por është atraksion i vërtet. Bëhet fjalë për një shpellë në Bellet të Deçanit, e cila besohet këtë qenë e banuar shekuj më parë. Jashtë të ndruar me rubriken pa koment, ne dhe kemi arë në përfundim të edicionit të sontum të magazinin si informative lajmet e fundin dhe emir të ekipit realizus. Ju falenderojmë për vëmendje, juftojmë që ndroni tutje me programit në vazhdim të televizionit publik të Kosovës. Natën e mirë.